Jemi rikthyer në studio të nderuar miq për të vazhduar rrjedhën e emisionit në kuadër të emisionit Mirë Mëngjesi Opinion. Në vijim të emisionit më nuk do të jem vetëm. Me mua do të jetë i ftuar Zoti Gjemail Kabashi, drejtori i Shoqërisë Kulturore Artistike të Prizrenit, shoqëri kjo Agimi. Zoti Kabashi, mirë se erdhe në emision. Ju jeni drejtori i shoqërisë më të vjetër që tashmë ka festuar edhe 70 vjetorin këtë vit të themelimit të saj. Dhe një nga arritjet më të fundit që keni pasur dhe që ka qenë suksesi madhe dhe për qytetin tonë, ka qenë rikëthimi i Zambakut në djepin e vetë të lindjes në vetë shoqërin Agimi. A mund të na flisni pak më shumë rreth kësaj? Po, këto kanë qenë dy faktikisht punë të më të mëdha që janë bërë vjet. Thjesht ka qenë kremtimi 70 vjetorit, tash veç po hym 71 vjetorin. Ndërsa si vjet ka qenë rikthimi i Zambakut të Prizrenit, një projekt, një punë të cilën unë vetë jam mundu me shtytë qysh se kam nisë në shoqërin Agimi, me u thejtë këtë shoqëri. Me qenë se edhe dy vitet e fundit kemi apliku, masi që gjithë e dim se ajo tani ka shku si tender, edhe ka qenë pak vështirë me marë nasi qysh jemi të regjistrum si organizatë jo qeveritare, nga kanë thonë se nuk keni drejt për shkak subvencioneve, gjatë që nuk ekziston. Edhe kemi bo një farë lufte, me thonë ashtu, të mbrendshme, edhe një farë lobimit madhe kemi bo, edhe kundrejt kuvendit komunal, që gjithashtu kemi pas edhe njështë cilët nga kanë përkrahë në atë iniciativën tonë. Ashtu që ajo rezultoj me një sukses që na ta rikëthejmë Zambakun e Prizrenit në shëshin Agimi, ku dhe është themeluar, pjese themeluzve ka qenë shëshin Agimi, se nuk ka qenë kretë 100% themeluz, po së bashku me shëshatën e kompozitorve, edhe radio-televizion e Prishtines atëherë, kështu që na si vjetë kemi bu bashkë, në bashkëpunim me po ato dy shoqata, shoqatën e kompozitorve, si dhe në vend të radio-televizionit Prishtines, e kemi marë si partner implementus radio-televizionit e Kosovës. Gjithashtu që me kemi po se ka rezultu me një sukses madhë, me qenë se kemi qenë si një ekip, e kemi rikëthy do të të ata njërës aktirët kryesorë cilët kanë punu edhe cilët e njohin atë lëmin e Zambakut, muzikën, melosin, njërës profesionist, ashtu që jemi mundu që ta rikëthejmë edhe besoj që kemi pas sukses në atë punën tonë që e kemi bë. Tashmë e ju e solët Zambaku në Prizren, por sa të të arrinit të mbani në Prizren, që në rëmë pyetje? Kjo është një, me gjithë se pak jemi vonu edhe kanë qenë pushimet në basa saj, ka pasuit na me vazhdu lobimin tonë pak ma intenzivisht, me njështë cilët kemi punu edhe bashkëpunu. Shpresojmë që shumë shpejt këto ditë do t'i kemi edhe disa takime me udhëhecit e vendor, pra komunal, kështu që ta definojmë këtë punën e Zambakut, a do t'i ngellet, a do t'na ngellet neve që mos të paracitet mos i tender, gjithashtu neve nga vynë kohë, se organizimin i festivalit nuk bohet për një muj, dy muj. Na e kemi bo qësh, e kemi bo, e kanë bo dhe tjertë, po ajo është shumë fështirë mu majtë. Sidomos për një periud të shkurt kohore nuk mundemi edhe mu organizu, edhe më ndaj një piese madhe punës i metë 2-3 njerëzve, për shambu. Unë e tash nuk po dundo është edhe mu lafdru, po me dëvërtet e kam pas fështirë une me qenë se e kam marrë shumë me një entuziasm të madhe dhe jemi mundu krejt punë që ata 2-3 njerës që kemi qenë aty edhe me ullheq, edhe me menagju, edhe me bajt, edhe me ngarku, edhe me shkarku i kemi bo këtë gjitha punë. Nga se nuk po nga premton koha. Kështu që nëse dojmë me arrit një farë niveli, atëherë mirë kishme qenë me qartësu këtë punën e Zambakut edhe nga kishme mujtë më organizu prej tashtit, me iqit konkurset për kangët, për gjanat, mu bo aranjshmonet, mu bo përgaditjet, që kur djenë periuda e Zambakut, në atër veç t'jemi gati edhe, e tregojnë vetën shumë ma mirë se qysh ka ndodhë dhe në tash. A me ndonin që suksesi që pati si vjetë Zambaku, mund t'ju këtë hapur dyert për të pasur gjithmonë Zambaku në Prizren, nga anë e kuvendit komunal të Prizrenit?
Po, unë besoj që po, se edhe ata kanë qenë vetë kënaqun, edhe vetë ka qenë edhe premtimi kryetarit komunës, do të i Ramadan Mujes, me qenë se Zambaku i Prizrenit udhiqet nën patronatin e kryetarit komunës, pra, ashtu është edhe regullume edhe si tender edhe gjithmonë ka shku ashtu se gjithmonë ky festival hapët edhe do të thotë është nën patronatin e ti. Unë besoj që kanë qenë të kënaqën edhe komunart, kanë qenë të kënaqën edhe njerës të cilët e kanë pa edhe shikusit edhe misafirë që kanë ardhë, edhe kanë pa që është bërë një punë e mirë. Unë nuk dyshoj se do të kemi hezitime apo do të kemi kundërshtime nga natyre, nga se ajo është edhe një interes tyre. Po, çështja që shumë interesimi me vej mori një të këngë? Po, ajo tash disi po shumë zohet ajo puna e çmimeve. Nuk janë shumica e çmimeve, ajo faktikisht e ka marrë çmimin e parë vetëm, cilën e jep juria, ndërsa çmimin e parë të shikuzve, dhe të prej shikuzve, e ka marrë një çmim të shikuzve, një çmim të juris. Edhe zakonisht, kur përshtatet mendimi i juris edhe mendimi i shikuzve, atër do të thotë që është gjithçka në rregull. Une nuk e di pse njerëzit këtu pak, me gjithë se nuk kanë faj, se atër po shihet një person që po bombardohet me çmime edhe me dhurata. Ashtu spaku po duket në ekran. Ndërsa në anën tjetër është mirë ajo, do të thotë që aty thjesht mundesh me largu një faj për juris, mundesh me justifiku që do të thotë çmimin e publikut, ka qenë e pëlqyer edhe nga vetë publiku. Le të kalojmë tani nga Zambaku i Prizrenit e një çështje tjetër. Agimi ka hapur dyert për pranimin e antarëve të rinj. Çfarë kritere kërkon shoqëria kulturore Agimi për një person i cili don të antarësohet në shoqërinë tuaj? Po, në tash, si seksion i cili gjithmonë ka funksionu, si seksion që gjithmonë që është i gatshëm, cilët në gjysë natës me i thirë, janë të gatshëm me dalë në koncert dhe janë folklori i shoqërisë, me gjithë se viteve të fundit kemi pas pak probleme me përtri grupet, kemi një grupi cili është shumë i mirë, shumë profesionistë, edhe moshës, po neve vazhdimisht kemi pas pak problem me i përtri, me ftu njerës të ri. Nuk kemi shku bashkë shumë direkt njerës me i lute, me i thirë që letë vinë, letë kyqen, me pranu do të që është një nagimi si pjesë tyre, si pjesë jetës tyre, të përdiqme, si vjetë jemi mundu që t'i thrasim pak ma me zë, kemi shku edhe në përshkolla, kemi bisedu edhe, kemi bo edhe postime në Facebook, vime edhe në përmedia që thrasim që në seksionin e valeve folklorik letë vinë, letë paracitën sa ma shumë fëmi, sa ma shumë të ri, që ata një dit, pasaj do të bojnë edhe pjese valtarve të mdoj të shoqëris Agimi. Na kemi valcimi edhe pse jemi të njoftun si shoqërit cila dhe që miret me valë folklorike, aty do të kemi edhe balet, do të kemi edhe valzime tjera, me qenë se fëmit kur të mësojnë ritmin, kur e kapin taktin, pra, ata do të mund të valzojnë edhe gjëra tjera, do t'i kapin shumë më shpejt. Në fakt është të kundër të nëse, mësojnë baletin mund t'i kapër gjitha më letë. Po. Pyetja tjetër është, a keni koreografi ju si shëshi kulturore? Po, kemi. Kërë keni koreografi? Se kjo nuk është editur për audiencën? Po, na e kemi tash prej trive, e kemi Rina Balicin edhe Gzim Sertolaj, është një femër edhe një mashkull, cilët janë që 15 vite valtar të Agimit, edhe kanë qenë edhe solist. Koreografi? Po. Pyetja ishte, a keni koreografi? Na e kemi pas Tasim Dajqin, tash i kemi Rina Balicin edhe Gzim Sertolaj. Që janë valtarë? Po. Edhe i ka qenë valtarë edhe këta janë valtarë. Dhe këta do të bëjmë valë të reja? Po, gjithsesi që do të bëjmë valë të reja, se këta janë që faktikisht prej fëminisë të tyre janë në shoqërinë Agimi edhe i dinë gjitha valet. Kemi dikun 16-17 koreografi të cilat i kanë vazhu gjatë viteve të ndryshme. Një risin do shta do tjetë që pak do të aforsojmë valet tona vendore, do t'japim pak maranësi valeve të Prizrenit që t'kemi edhe disa vale autoktone. Gjithashtu
do të punohet edhe me gjenerata të reja që të kemi një rezultat më shumë, të kemi një numër, një gamë më të madhe të fëmijëve. Unë besoj, jam bindshëm, besoj që këta të rritë, unë po i shoh edhe punën e tyre dhe entuziazmin e tyre që do të japin shumë më shumë sukses se çdo kush tjetër që ka punuar më përpara në Shoqërinë Kulturore Artistike e Agimit. Më fal për ndërhyrjen. Po. Ju po flisni për korrepetitor, që i bie po i përtrini vallet që i keni pasur, sepse për qenë koreograf, realisht duhet të bësh një valle nga fillimi deri në fund, duke ditur epin, melosin dhe gjitha pjesë tjera nga vije vallja. Po. Dhe për qenë edhe më e sakt, për këtë duhet të kesh të mbaruar një shkollë të posaçme. Ndërsa ju keni antarësuar antarë tuaj, nuk është gjë e keqe, mua më vjen mirë që ata kanë entuziazmin për të krijuar valle të reja dhe normalisht suksesin e tyre do ta shohim. Gjithmonë duke i përshëndetur edhe Rinën edhe Gzimin që janë dy nga valltarët më të mirë që i ka jo vetëm Prizreni, por edhe Kosova. Le të kalojmë te një pikë tjetër. Unë edhe të shpët plotësoj këtu se na gjithmonë e koreograft për valle të reja i kemi angazhu koreograf për jashtë. Normal që kur ke mungesë të koreografëve atër për një valle të re, për një gjatë të re nëse dojmë mi ashtu ende dhe thotë shoqërisë edhe një valle të re, atër na i angazhojmë për jashtë, qështë i angazhojmë edhe për seksionet tjera. Për shemë na kemi bashkëpunëtorët jashtëm, cilët për një periudhë kohë, për një projekt, e u theqin projektin, ata edhe paguan për ato, atin, do të thotë, momentin kër e kemi një budget ma të madhë, apo kër kemi një përkrahje, lidhë me një projekt, atër në normalisht që angazhojmë. Gjithashtu, problemi, nuk është problemi, po unë i kam ndëgju edhe ankesat që kanë shku thjesht për Zambakun e Prizrenit. Zambaku është u theqë prej neve, po unë nuk jam profesionist me bo për shembull aranjmanin tekst shkrusin duhet me angazhu kompozitorin, atër ata njerëz vinë prej jashtë. Për shembull na kemi pas bashkëpunëtor, që kemi pas edhe më herët, vjen profesionistat, ata po thonë pse po e dërgoni ja pe Zambakun në Prishtinë, po ajo organizohet këtu. Po normalisht që na kemi nevojë për profesionistat lëmive të caktume, kurse si ke ata ty në shoqëni, se shoqënia jonë ma shumë është e njoftun si shoqëni amatore, na nuk kemi shoqëni. Shkolla muzikës është profesioniste që duen me pas shumë ma shumë paracitje që si kanë, se na, edhe ata plus paguen në roga, i kanë rogat, i kanë, janë përkrahun për institucioneve shtetënore, si gjdo shkollë tjetër, për shemë. Na e bojmë një pun që për cilën nuk paguemi, po e bojmë me zemër edhe me vullnet. Tash të arritura tona mund me qenë najherë për dikon, dukon dyshim ta, se si po mundet me udheq, apo si po mundet më bo, po në si shoqëni jemi si shoqëni amatore mas pari, thjesht për ato që nuk paguemi as prej institucioneve qendrore, as prej lokale, po bohet një pun me një vullnet edhe me një vetë iniciativë. Gjithmonë duke u mbikëqyrë prej profesionistit në vendet pyqe, në pozitat të pyqe, si drejtor të artistik, në periudat ndryshme kohore, i angazhojmë edhe dikush mirë për me vetë, qoftë Fikri Emra, qoftë Rahmi Ymeri, qoftë Valton Beqiri, Resha Trandobrava, etjera, ka emra cilët kemi pasna edhe të ndjerin Angel Berisha, cili ka qenë një kohë gjatë aty, edhe ashtu që kështu funksionon shoqënia, ndryshe na nuk dim që është duhet. A ka tru prezidente Shoqëria Kulturore Artistike Agimi? Po, ka. E ka një trup, po na, ata janë gjithashtu për posë asaj që marin pjesë shoqënin Agimit, ata janë kryinë funksionet e veta dhe panvarsisht prej neve, do të thotë, janë edhe si persona privat, cilët mujnë, me qenë se miren me muzikë, jeta e tyre miret me muzikë, ata i kanë edhe grupet e veta. Atëherë në momentet të caktume, gjatë mundin që se ka gjatë projekteve, në atëherë mblidhemi edhe realizojmë, mas pari paraqesim një plan, një projekt, ja japim një udhëhecje artistik, edhe atëherë i tubojmë. Ata nuk vinë vazhdimisht për pos, që thash, folklorit, cilët janë vazhdimisht, edhe gjatë javëve janë ma aktivë. Pjesa tjetër e orkestrit edhe pjesa tjetër e grupit të këngëtarëve, me gjithë korin,
Vinë kohë mas kohë, si pas periudave kër i kemi 2 muaj, 3 muaj para koncertit, i bëjmë përgatitjet edhe dalin në koncert. Por nuk do të thotë se na nuk marim bashkëpunëtorë edhe prej jashtë. Se për me pas një laramani sa më të madhe, atëherë na normal thrasim edhe miq, meqense na e kemi edhe bifen në alt shoqërisë Agimi. Për shembull, kohë mas kohë, mbas 2 javë, 2 herë, 3 herë në muaj, kemi organizojmë edhe mbrëmje me muzikë. Atëherë thjesht vinë këngëtarë të ndryshëm, të cilët nuk janë bash do të thotë personat rezident të kësaj shoqërie, por na kemi një lloj bashkëpunimi me ta edhe në disa momente kur të vinë koncertet, për me pas sa më shumë laramani, atëherë të thrasim edhe mysafirë prej jashtë që të jenë prezent aty. Unë mendoj se shoqëria Agimit nuk është vetëm e ka një rol shumë të rëndësishëm që me dhonë në sa ma shumë emna, do të thotë qëllimi i shoqënisë, njën e prej qëllimi është që na të shofim se sa ka talenta të ri edhe njështë të ri të cilët dojnë në arritë diçka dhe synojnë profesionalisht karierën e muzikës, atëherë qëllimi i jonë dhe ridiku është që me i gjetë mënyrën me i promovu ata. Në koncertet tona na marim edhe tri, marim edhe instrumentistri që nuk kanë qenë do shta asë njerë në Agim, po na i marim thjesht me i paracit në publik. Gjasha është shumë pak në atan, shumë pak popunohet, po unë e besoj që në të armen do të ketë ma shumë iniciativa tila dhe do të shifni ma shumë ftyra të reja, ani që nuk janë vazhdimisht do të thotë në Agim. Ka filluar sezoni i ri. Cilat janë prioritetet tuaja për këtë sezon? Natash, atë pjesën e folklorit po e lëmë anash se po funksionon shumë mirë me valltarët tonë profesionistë që janë. Kemi një numër të madhë të rive, të mive që po paraqiten. Gjithmonë ekzistojnë paragjykimet prej moshave të reja dhe njerëz që hezitojnë, nuk ju besojnë. Po unë po e shoh që janë shumë të kënaqur edhe prind edhe ata fëmijë se kanë një farë vullneti për punë edhe përshkojnë punë të janë të shku mirë. Tash planifikojmë në aspekt në seksionin e valëve, planifikojmë diçka dhe për mosha ma të rritura, shambull me pas orë valëzimit, jo veç popullor, po edhe orë tjera. Në po ashtu, unë e kam pas që të vindë edhe njështë trajnohën tash dhe qoftë para darsmave, qoftë para ndoj ahengi, po kemi njështë cilët vindë me qiftet, mosha në matë vjetra. Tani kemi intensifiku edhe takimet na me kryesinë edhe me njështë kysh të shoqërisë që shumë shpejt do të angazhojmë se me 28 në torë në e bojmë një koncert pak matë madhë, besoj që edhe ndoshta do të kemi një mbrëmje pak matë madhe për posë koncertit, edhe jemi tu përgadit për strategjinë dhe për mënyrën qysh ka mu dokë edhe si ka me qenë koncerti, ku do të fokusohemi ma shumë. E kemi pasë një takim me profesorin Rahmi Ymeri, cili është të antari jonë, me qenë se a i punën në Prishtinë. Sonte e kemi një takim, do t'i definojmë, thjesht a i definojmë se na veç ja japim detyren si drejtor artistik, qka me ndonë, cila o mënyra, qka kemi na momentalisht në Agim, qka na vynë me shtu, me marë për jashtë, edhe që të kemi një koncert, të kemi një sukses sa më të madhë për të talënë. Urojmë të keni sukses më 28 në torë dhe në gjitha aktivitetet tjera që do t'i keni para vetës. Dikur, Agimi ka qenë shoqëria kulturore artistike e dyta më e mira në Kosovë, pas Shocës. E para. Pas Shocës, të krasim e që është e quhet profesional. Ka qenë një urë botërisht, ka marë pjesë në gjitha garat nacionale dhe ndërkontare. Është këthyër gjithmonë me vendet e para. Ku mbeti shoqëria Agimi? Po i referohem gjithmonë që nuk keni pasur asnjë aktivitet në këtë verë. Jo, kemi pas aktivitetet në këtë verë, na kemi pas, do të të përpos Zambakut, ditën e lirimit e kemi pas edhe në ditët e lidhje, se kemi pas koncernin në të hapën në Lumbardë.
edhe mani një periudhë kohore na bim me një gjumë të verës, me thonë ashtu, se shkojnë gjatë gushtit, korikut edhe gushtit njerës kryesisht po shkojnë në pushime, mandej në periudhën e dokufesit po i hapim dyrt për dokufesin, po i lirojmë pak aty, po i hapim një përkrahje, që edhe ata të kenë një, në thjesht lokalit është njësë, po i hapim që ti shfrytëzojnë, gjithashtu me forcu bashkëpunimin ton, na ja nisim me një, qysh me thonë, me një... Entuziasm të madhë në shtator. Po, në shtator ja nisim punë tona, si gjithmonë, do të thotë, une e kam të rëshigu këtë mënyrë të qysh ka funksionu shështë një agimit. Me gjithse nuk është, une duhet me cekë që Zambaku në ka marë shumë energjineve, se ka qenë një festival që është përgadit për thjesht për një muj dit, edhe një muj dit tjera kanë qenë, do thotë, që ato paracitjet, ullëtimet tona, nëzitja njerëzve që të aplikojnë, edhe mas, diqysh muj me thonë se thjesht u lodhëm edhe u dembelavëm pak, edhe pse nuk është ajo një punë e vogël, por në shoshnin agimi kemi vazhdimisht na edhe kështu takime tjera, përpos koncerteve na kemi edhe takime mrenda për mrenda që bohen lokalet të shoshnis agimit, bohet nëj përurim, nëj promovimi librit, bohen kështu takime spontane, gjithmonë ka levizje, unë e di që nuk janë të mjaftushme, i bile janë të pakta, po aty është një punë cilën na dumi me bo vetë edhe dumi me gjithashtu këtë punë me bo në sinhronizim edhe me kuvendin komunal edhe me pushtetarët vendorë cilët mujë me thonë që pak edhe na kanë haru, dhe thonë në aspektin e nuk mjafton veç përkrahja financiare, duhet me pasë një përkrahje tjetër matë madhe, duhet me pasë një bashkëpunim. Qëfar kërkoni më shumë, se përkrahja financiare? Për posë përkrahjes financiare, egzistojnë takimet, egzistojnë bashkëpunimet me qytetet tjera, egzistojnë binjakzimet. Letë, me që jemi këtu, mirë që kalove të kjo, sa e drejt ju duket që shëshria... Lëthemi, Prizreni e ka shëshqin e vetë kulturore e artistike. Dhe në gjithdo paracitje që duhet të marrë pjesë Prizreni me një, lëthemi, një paracitje me folklorin e vetë, me traditat e veta, shkon një shëshri tjetër në vend që të shkoj agimi aty ku e ka vendin. Po, qaj une, edhe aty deshta më këthy, se për shambull nuk është në regull që Prizrenit, me gjithë se nuk kam kur gjë kunder, edhe nuk ka lidhe, edhe ata mundet me qenë janë të mirë, edhe janë shumë të mirë, pëse mos me shkuatin, po gjithmonë të ju referu asaj që shoshnia agimi është ma shumë si shoshnia e qytetit, o shoshnia a parë, edhe duhet me pas një farë konsiderate, duhet me pas një konsiderat veçmas, duhet me pas një kujdes pak matë madhë. Për shumë, thjesht na përmarim të bugjeti, lidhja e Prizrenit e ka pas bugjetin prej komunës 3.000 euro, shështë një agime e ka pas 2.000 euro vjetore. Do të ta kanë pas 1.000 euro ma shumë se na. Ata e në shështë një ndo shta pajta e të themi 10 vjetë. Na jemi një shështë një 7 vjeqare, absolutisht nuk bon që asë i krasimin pas. Prirë të korekcis, ata mund të jenë shështë 10 vjeqare me gjitha të qmime që kanë muar ata për 10 vite, ja kalojnë për 7 vite qmime shëshqis agimi. Kjo për faktin, letjemi të drejt, ju tash më keni marë posën e drejtorit, unë ju tash para se të hymë në emisione, keni gjithur kohën më të keqë për qenë drejtor, me që e keni gjithur me shumë probleme, dhe do t'ju duhet jashtë zakonisht pun juve për të rinjallur shëshqin artistike agimi, me që kjo shëshqri kulturore artistike ka qenë një gjumë të thellë, jo vetëm verës, letjemi të drejt dhe korekt. Po, qëllimi, mas pari puna e qmive, nuk përdu me thonë që nuk egziston, egzistojnë qmimet, ata kanë qenë ma aktiv në dalje jashtë vendit, edhe sa herë që të shkojnë jashtë vendit, ti e merë një mirë njohje, e merë një certifikat për pjesmarja,
Nuk është që kanë marrë çmime, më thonë, se festivalet kryesisht që bëhen, që mahen në për botë dhe në për rajon, janë ma shumë festivalet të karakterit shoqënor, participus, do të thotë ku paraqiten vlerat, traditat e një vendit, cilën ti e prezenton me një qytet tjetër, kështu që nuk janë, po e lomë anasht, nuk janë ato çmime që kanë qenë më të mirë, po thjesht që e kanë prezentu një qytet, atër ti gjithmonë dekorohesh, se edhe na qojmë dhurata kur shkojmë atje jashtë, dhe ata na kthejnë me dhurata, na japin mirënjohjet, falënderimet për pjesëmarrje. Një problem ka qenë se shoqënia e Agimit është edhe shumë e madhe, atër kur keni antarësi të gjanë, edhe kur keni numër të madhe aktivitetesh, është pak vështirë me i menaxhu, sidomos nëse e jemi me një gjendje ku ka shumë ndrim të madhë gjeneratave. Për shumë, na jemi kryesi me një mosh, nuk kemi një mosh mesatara aty, kemi kësytash faktikisht prej një uthetsie që ka qenë ma i vjetër dhe kemi dalë të une që jam në mosh, është distanca shumë e madhe. Unë e besoj që aty ka qenë një gabim i shoqni që nuk kanë shku shkall për tridja, qofte antarësis, qofte kryesis, qofte aktiviteteve, metodologjia e punës, edhe tash kemi arë që aty në qatë fazë që po duhet sëndet me ndryshumë. Mënyra që shka funksionu, është një agimit, ka qenë, e ka pas një rjedhë, tani gjanët pa ka ndryshu, edhe tash duhet më mundu që me i futë në shina, me thonë. Shije që ju sot i Gjemalja keni shumë iniciativa, keni një frym të re dhe mjaft energji për të ndryshuar gjendjen në shoqin kulturore artistike Agimi dhe më besoj që do t'ja dilni me që jeni njëri me vullnet të madhë dhe natyrisht edhe me ide të nda, kështë që ju dëshirojmë mjaft suksese në të ardhmen dhe uroj që i rënd tjetër kur të kemi një emision tjetër të plasim edhe më gjersisht rrët punës brenda për brenda Agimi dhe natyrisht edhe do të përmendim edhe shumë suksese cila do t'i arrini me ju në krye të Shoqërisë Kulturore Artistike Agimi. Ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit, ka që ishte koha për këtë pjesë të emisionit. Faleminderit, Aprilo. Nderuar miq, ne rikthehemi vetëm pas pak në studio.